Një 36 vjeçare nën e një fëmije të mitur u vra nga bashorti i saj, i cili edhe më herët e kishte dhunuar. Ngjarja ndodhi në banesën një katshe të bashortëve në periferi të Durrësit në zonën e spitalës. Hasbije Kuka nuk mundi t'i mbijetoj plagëve të marra në trup duke ndëruar jetë pak minuta pasi mbërriti në spital, ndërsa bashorti i saj Ardian Kuka, 37 vjeç, u largua nga banesa më njëherë pas krimit. Mësohet se bashorti kishte shkuar në shtëpi për drek ku ka nisur të debatoj me gruan për motive xhelozie. Në momentin e debatit ka qenë edhe djali i tyre, i cili ka vrapuar të njoftoj të afërmit mbi sherrin e prindërve. Ai pa punë ishte, por këto kohë të fundit më thanë sku kishte hyrë si edukator, apo di unë. Po dini gjë për një konflikt mundshëm të tyre? Më përpara, jo. Po tash ai si më sa që dëgjova sot, çështë xhelozie, po kur ishte xheloz mos e lindë çka të bën atë. Nuk u flas me ta, unë nuk flas, kam 7 vjet sa nuk flas, por ajo zonja ishte zonjë mbi zonjë. Dini dëgjuar konfliktet që kanë pasur? Jo, jo, unë këtu jam. Të afërmit flasin për konflikte të vazhdueshme mes bashortëve, ku së fundmi 36 vjeçarja kishte kërkuar urdhër mbrojtjeje. Sipas mjekëve në spitalin e Durrësit, viktima kishte marrë 6 goditje me thikë në pjesën e përparme të krahërorit, çka i ka shkaktuar edhe vdekjen.